do të mi kushtu rëndësi të atë mësimit të koronit për mëç, edhe pse mësimi koronit për mëç e shton inteligjencë, sidomos të fëmijët. Dhe thotë, është shumë, shumë interesant, edhe këtë dëshmon se hafizat, 90% të rasteve në për shkollat këmësojnë, janë të partë, në këtë shkencat, hafizat. Shumë dhe ka bo hivzin moshën, dyrin dhe dhveqare, ma se i vazhdo në inë, me mësu kimi atje, kodi, apo mjekësi, ndo një lëmi tjetër, apo shkenc, e shetë pare në shkenc. Dhe më dhonën se hivzi stazen, se dikush kështu mundot me parafituru, se në truni është i përcaktum, kapacitet caktum ka, 100 megabajte, terabajta, ko di shka unë, si e komenton dikush. Dhe ty e mush e mush, si jetë vend për tjetër sent, se mi ja për kundra zi. Truni qatë sa ma shumë sën për menç, qatë ma shumë zhvillot, qatë ma shumë ishtot kapacitet, i rritet. Edhe kjo dëshmon, dhe kete dëshmon në hafëzlartë, që i mësën koronin për menç, i mëson kutubësit e përmeç, i mëson Buharin, Muslimin, Davudin, Nesajun, Tirmidhijun, do të këti mëson përmeç. Edhe kur ta shofë, shaj ka vazhdu mjekësin, për shemë dhe shetë paren në mjekësi, i paren në mjekësi. Këtë ato i kanë krye, gjonë në vend edhe për shkencën e mjekësis edhe e manë flamurin në të shkencë. O ledhi khala ka fesëua, Allah është ta i cili ka kryu edhe qka i ka bo kryimin të mamë. Dhe e ka bo drejt. Për qatë, sëvuj, të suje, dhe më thonë me ndrejt diçka, me bo drejt, rafsh. Dhe Allah më dhe gjelë, ajo që kur bo të drejt, bo të tamam. Dhe dhe njerin, dhe të ka, Allah më shtaj cide i ka kriju, edhe e ka bo dhe të tamam. Në formën më të plot. Pse, ka marrë pak më avon, a i të kuranor, që thotë formën më të bukur. Që thotë se njëri do më thonë, Allah Azza wa Jalla e ka kriju në formën më të bukur.